Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin Ballkanin e Hapur. Në një intervistë dhënë për mediat malazeze, i dërguari posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin, perëndimor Gabriel Escobar, theksoi se përsa kohë kjo nism ka si synim afrimin e vendeve të rajonit me njëra tjetrën, nuk sheh asnjë arsye për ta kundërshtuar. Përderisa qëndrojmë për të njëjta gjëra, nuk ka më arsye për të mos i mbështetur. Në lidhje me dialogun Prishtinë-Beograd, kujtoi se u desh shumë guxim politik si nga presidenti Vučić ashtu dhe nga kryeministri Kurti për të arritur atë marrëveshje. Megjithatë, ai kujtoi deklaratën e zëvendës presidentit të Komisionit Evropian se marrëveshja është ligjore dhe ligjërisht e detyrueshme. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Krerët më të lartë të ndërmarrjes publike për rrugë shtetërore në Maqedoninë e Veriut u bën thirrje palëve kontraktuese në përfundimin sa më të shpejtë autostradës Kërçov-Ohër. EU Prostemi konfirmoi se është çdo ditë në komunikim me përfaqësuesit e kompanisë kineze për të përfunduar punimet deri në fund të vitit, edhe kur s'ka don afati. Kemi parë një realizim të dukshëm kohëve të fundit që e shohin dhe vetë qytetarët. Jemi në bisedime të vazhdueshme dhe monitorojmë realizimin e punimeve. Kemi marrëveshje deri në 31 dhjetor 2023 për të përfunduar projektin. Dhe jemi bashkë çdo javë në takime me mbikëqyrësit, me kompaninë Sinohydro, me të gjitha kompanitë që punojnë dhe plane dinamike, dhe realizimin e ndjekim çdo ditë, thot Rustemi. Më herët zëvendës kryeministri Par Artan Grubi e quaj të ndërtimin e kësaj autostrade një projekt fatkeq të nisur në 2013. Ai nënvizoi se përfundimi i tij do të jetë në fund të vitit ose në pranverën e vitit arshëm. Ulja e inflacionit në Shqipëri mund të ketë ardhur dhe nga rënja e presioneve të huaja inflacioniste gjatë 3 mujorit të parë të vitit 2023. Sipas Bankës së Shqipërisë, treguesi i presioneve të huaja inflacioniste shënoi një rritje vjetore me 16.3% në 3 mujorin e parë të këtij viti, në rënje të ndjeshme nga niveli 27.8% në 3 mujorin e katërt të vitit 2022. Inflacioni importuar për herë të parë pas një viti shënoi vlerë një shifrore, indikuar nga tkurrja vjetore e çmimeve të karburanteve e nga dalësimi inflacionit të ushqimeve të përpunuara. Inflacioni importuar vlerësohet të ketë kontribuar me rreth 25% apo me rreth 1.6% më pak se një 3 mujor më parë në formimin e inflacionit total. Në muajin prill, inflacioni zbriti në 4.6%, niveli më i ulët në më shumë se një vit. Ministri i Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural në Kosovë inspekton fondet e dhëna për subvencione bujqësi. Viti 2023 është viti rekordi të mbjellave në territorin e Kosovës dhe ky rekordi të mbjellave duhet të shoqërohet edhe me rekordin e inspektimeve, deklaroi Faton Peci. Kemi përgjedhur 7 komuna në 7 regionet Kosovës, në të cilët inspektimi për gjitha kulturat bujqësore do të jetë 100%. Sipas Pecit, synimi është që të shohim në aspektin e dyanshëm korreksin dhe aplikimin korrekt edhe nga ana e fermerëve të subvencioneve që kanë marrë nga qeveria. Jo si në formë të kërcënimit, por sidoqoftë që të jetë, ne jemi të interesuar që çdo cent i taksa paguzëve të qytetarëve të Republikës Kosovës të shkojë në adresën e duhur. Në këtë rast angazhimi dhe synimi jonë është që bugjeti i Ministrisë së Bujqësisë ta ketë adresën e vetëm 100% fermerën dhe për këtë arsye ne kemi përgjedhur 7 komuna në të cilën do të inspektohen të gjitha mbjellat, po jo vetëm të mbjellat, por edhe nga sektori i blegtorisë 100%. Bota. Partia Konservatore Demokracia e Re u thequr nga Kyriakos Mitsotakis kryeson në zgjedhjet parlamentare në Greqi. Pastaj vjen Partia Maj Siriza, e drejtuar nga ish-kryeministri Alexis Tsipras. Partia Demokracia e Re renditet e para në këto zgjedhje në Greqi me rreth 41% të votave. Siriza 20%, ndërsa Partia Socialdemokrate PASOK doli në vendin e tretë me 12%. Sistemi i ri grek i votimit, i cili kërkon deri në 47% të votave për të krijuar qeverinë, e bën të pamundur që pas tyre votimeve të përcaktohet një fitues i qartë. Prandaj, dy kandidatëve kryesorë do të duhet të bëjnë përpjekje për të gjetur aleat. Përndryshe, do të jetë nevojshëm një raund i dytë një muaj më vonë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.